Deklarata Switch mund të zëvendësoj shumë kontrole if në një mënyrë më përshkruese. Ajo përbëhet nga bloqja kodi case dhe një default që nuk është i detyrueshëm. Vlera në klapat rrethore të Switch krahasohet në mënyrë strikte me vlerat e çdo case sipas radhe. Në momentin që gjehet një barazim i vërtet, bloku i kodit brenda atij case-i ekzekutohet dhe po ashtu dhe bloqet e tjera pasardhëse derisa të hasemi me një break. Nëse asnjë case nuk barazohet me vlerën e Switch, atëherë do ekzekutohet bloku default nëse ekziston. Shohim një shembull të thjeshtë ku kemi ndryshore i të barabartë me 2, të cilën e vendosim brenda klapave të deklaratës Switch. Brenda bloku Switch kemi 3 case me vlerat 1, 2 dhe 3. Këto vlera do krahasohen sipas radhës me ndryshoren i dhe barazimin që deri sakt do bëjë që të ekzekutohet kodi përkatës. Nëse asnjë nga vlerat case nuk do ishte e barabartë me ndryshoren ton, atëherë do ekzekutoj bloku i kodit default. Kujtojmë dhe njëherë që ekzekutimi bloqeve case do ndalonte në momentin që haset me një deklarat break. Pra, në rasin ton, është ekzekutuar console.log brenda case me vlerën 2 dhe më pas kemi dalë nga deklarata switch prej asaj break. Nëse nuk do vendosim asnjë break, atëherë do ekzekutoheshin të gjitha bloqet case duke nisur nga i që plotëson barazimin. Një aftësi e deklaratës switch është dhe grupimi i bloqeve case. Për shembull, nëse duam që përgjigje e saktë të jetë dhe numri 2 dhe ai 3, atëherë dy rreshta të case i vendosim njëra pas tjetrës. Qoftë 2 apo 3 vlera ndryshores, nga deklarata switch do printohet i njëjti kod. Rikujtojmë dhe njëherë që krahasimi i vlerës ndryshores të deklaratës switch me ato të case është strikt, dhe ai ka shumë rëndësi lloji të dhënës së vlerës. Nëse ndryshores tonë do i vendosnim dyshin në thonjza, pra do e kthenim në string, atër mas një vlerë case nuk do ishte e barabart dhe do ekzekutoj bloku default. Kjo pas i vlerët e gjdo case janë numra, po të ndryshojmë vlerën e case të dytë në string, atër do na printohi rezultati që duam. Dëgjohemi të e radhës.